Zonë Presidente, pacet të takime u pritet nga Duka i Madh i Luksemburgut, nga krye parlamentare dhe nga krye ministri, si kalot në këto takime, që ka diskutuat konkretisht? Luksemburgu është një prej shteteve që ka mbështetur Republikën e Kosovës për gjatë gjithë rrugtimit të saj, nga koha e lirisë dhe pavarësisë dhe sidomos me një mbështetje të madhe financiare dhe zhvillimore në projekte të ndryshme në shoqërinë dhe në shtetin tonë. Prandaj është shtet nga i cili ne i presim përkraje dhe tashëtutje, sidomos në rrugtimin ton evropian. Luksemburgu ka mbështetur edhe liberalizimin e vizave për Kosovën dhe ka mbështetur edhe natyrisht aplikimin ton në Bashkimin Evropian dhe është një prej shteteve që vazhdimisht ka deklaruar që rajoni ynë duhet të integrohet sa më parë. Prandaj së bashku me Dukën e Madh të Luksemburgut, me lartmadhërinë e tij, diskutuam në detaje për zhvillimet e fundit, si mund të tejkalohet situata e fundit e sigurisë dhe tensionet me cilat po përballemi për shkak të agresionit serb dhe po ashtu se si mund të përshpejtojmë rrugën evropiane të Kosovës. Njësoj edhe në takimin që pata me kryeministrin, me të cilën kam pasur rastin të takohem edhe në shumë samite të tjera paraprakisht, diskutuam zhvillimet e fundit dhe natyrisht si një person që vazhdimisht ka përcjellur zhvillimet në rajonin ton, kryeministri Luksemburgut e përkroi integrimin e Kosovës në Bashkimin Evropian, por gjithnjë edhe tenton që të ndihmojë sa më shumë që të ketë mundësi në mënyrë që të qetësohet situata në Ballkanin Perëndimor. Tani unë informova në detaje se çfarë po ngjan, sidomos tani pas eskalimit nga ana e Serbisë me kidnapimin e tre policëve të Republikës së Kosovës, po ashtu edhe me masat për deeskalim të cilat i ka propozuar Republika e Kosovës. Natyrisht që ka çështje që ende mbesin të pasqaruara ndërmjet Kosovës dhe partnerëve tanë, mirë po unë kam bindjen e plotë që edhe ato mund të zgjidhen, por është me rëndësi që në Bruksel të mbahen takime sa më parë që t'jetë mundur, në mënyrë që këto pak çështje që kanë mbetur të pasqaruara të trajtohen atje. Jemi në kontakt vazhdimisht me gjithë aleatët tonë, përfshirë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të gjetur një rrugë përpara, në mënyrë që edhe të qetësohet situata në veri, por mbi të gjitha që të ecet përpara me dialogun dhe zbatimin e plot të marrëveshjes që është arritur në Bruksel dhe në Ohër. I falenderoj natyrisht gjithë autoritetet e Luksemburgut për mikpritjen, për përkrahjen e tyre të pakusht në raport me Republikën e Kosovës dhe mbeqanti që gjithnjë janë zë i fuqishëm për integrimin evropian të shtetit tonë. Keni dënuar, keni quajtur agresion të Serbisë, arrestimi ose kidnapimin e djeshëm në territorin tonë. Jeni në kontakt me aleatët lidhur me këtë çështje, pra me SBA-n dhe me BE-n? Po jemi si institucionet Republikës e Kosovës vazhdimisht në kontakt me ta. Ky besoj ka qenë agresion i pastër për shkak se ka ndodhur brenda territorit të Republikës e Kosovës, por edhe si kur tishte kundërta. Në këto raste nuk ka kidnapime si që ka ndodhur në rastin e til. Ka pas raste të shumta kur ushtar apo pjestar të policisë kufitare të Serbisë kanë kaluar brenda territorit Kosovës, këfori ka thënë që këta e kanë bërë gabimisht, por kur nuk ka pas arrestime nga ana jonë. Ata me njëherë janë thjeshtë kërkuar për i tyre që të largohen. Pra edhe si kur tishte e vërtet, gjë që nuk është, sepse është e sigurt nga informatat që i kemi nga institucionet tona të sigurisë që ata kanë qenë brenda territorit Kosovës, por edhe sikur mos të ishin, nuk mund të lejohen akte të tilla si që kanë ndodhur nga ana e Serbisë, të cilat kanë thjesht për qëllim që ta destabilizojnë rajonin tonë dhe ta qojnë prapa në vitet e 90-ta. Ne jemi natyrisht në kontakt me aleatët tonë dhe ata po ndihmojnë që të zgjidhet kjo çështje në mënyrë që sa më parë të jetë mundur të lirohen të tre policët. Sa përket çështjes së takimeve, cilat ishte përgjigjet e Dukës së Madh, kryeministrit dhe kryeparlamentar lidhur me zhvillimet e fundit? Nuk do të ishte korrekte nga ana ime që ti citoj, sepse natyrisht ju takon atyre që të deklarohen, por çka mund të them është që ka vullnet të plot që të ndihmojnë sa më shumë që t'jetë mundur që ta përkrahin Kosovën dhe rrugtimin e saj euroatlantik dhe natyrisht Kosovën e shohin si partner në gjithë këtë proces. Edhe gjatë ditës së djeshme në Strasburg kishte pyetje të ndryshme edhe rreth masave, por pas konferencës pati masa pra nga zyrtarët e BE-s që thanë pra disa masa të cilat mund të rriten edhe më shumë. Cila është si konsideroni këto masa?
zonë prezidenta. Pyetja që unë kisha në konferencë për media ishte a do të ketë sankcione. Dhe natyrisht në gjitha takimet që kanë pasur sankcionet nuk janë përmendur, masat janë një gjë tjetër. Ato janë duke u diskutuar në nivel të bashkimit evropian, mirë po një jam e bindur që si që thash, për ato pak çështje që kanë bet akoma si lloj paqartësish ose mos pajtimesh që mund të ketë pajtim ndërmjet institucioneve të Kosovës dhe komunitetit ndërkombëtar në mënyrë që edhe këto masa të parandalohen. Është vërtet një situatë që edhe askush nga deputetet e Parlamentit Evropian nuk e kuptonte si është e mundur që një shtet si Kosova që është 100% në linjë me Bashkimin Evropian në çdo vendim të politikës të jashtme dhe të sigurisë të përmendën Kosovës masa dhe jo Serbisë, e cila është e kundërta, pra është aliate e Rusisë në këtë kohë me cilën kontinenti ynë po përballet me probleme të shumta. Megjithatë, unë po e them sërish, është me rëndësi që si shtet i vogël siguria e së cilit, liria e së cilit dhe pavarësia e së cilit është arritur në alianca, që të vazhdojmë hapa tonë për para pikrisht së bashku me këto alianca të cilat janë determinuese do të ja për suksesin tonë. Pra, natyrisht që ne mbrojmë sovranitetin, integritetin teritorial, me gjithatë është me rëndësi që sukseset tona, veprimet tona të kenë edhe qëndrueshmëri dhe të jenë afat gjata, dhe mënyrë që të asigurojmë këtë është e domosdoshme që të punojmë bashkë me aliatët dhe këtë të do ta bëjmë. Faleminderit. Faleminderit juve.